Lëqen se na ka tepruar kjo copa që kam hequr, e shikojeni videon deri në fund se çfarë do të bëj. Tani shikojeni. E pozicionojmë në këtë mënyrë. Edhe shkojmë ta qepim. Këtë copën që është pa të qepurën e lej nga poshtë, se e mbulon. I lejmë vetëm një vrim të vogël, se pastaj do të kthehet. Ja dhe pjesa e kthimit. Tërheqim se është edhe si elastik. Ja dhe rezultate final, pala dhe fjongo që ta vendosim në kokë.